Что вон его все ходили сад. Помер, че, не артикул, что ты везу. Бо. И пошли воз, дока понуя на ней ресторан. Ну, ерли, шум кеч вер тебе, бо. Все. Пошка ты ерли кеч. Бо, бо, и ж ты бьен не тож докори. Ты един, бо. Ой, за терия, че понуя на ресторане, сигуриш ти кан куштете вештира. Оле пса и кан куштете вештира, понам. Ну, бесой се ка вештир. Па так еште вештир, с кеште понуя, хеч. Побо, сигуриш ти ка куштете вештира. Ишт мир та ндихмаш ти, бо. И чка ти ндихма јам? По ми ндихму. Ме а регулон ндимен социоле. Јо дјали јам, јо. A jo përveç rogës, merë ndim edhe nga shoqata jetim. Po te kishte morë param nga shoqata, nuk do kishte punuar fare, po. Unë e di që morin. Po edhe nëse nuk morin, unë nuk mund të një pojnë. Shka e se pëvojët që e dole, shte e nervozuar? O, vlo, Korgjo si thash, Korgjo. Unë vetëm kërkova për ti që ajë ta kry punën e vetë në ndirë. Nuk për ndimë në allergjime, vlo. O vlo, lere babaj ta kry punën e vetë. A e di cilat familje janë për dime e cilat jo? E, mërë vlo, e. E kemi shumë të lehtë, ne. I kemi të gjitha të mira. Babaj e ko obligim që ndimoj atyre që i kanë kushtet të dopta. Po ati nuk për interesën. Po e mush borkën e vetë, e për të tjerët... O, lo, për din qka po fletë? Për di mirë, vetë s'po këmë qka të bëjë. Alo, Valton, a ke ku të dalim? Kam një muhabet me ty. Pu? Po, atje ku ishim adik, në restoran. Okej, shijemi pra. Eh, si kur t'ishte nëna në shtëpi. Ndo shta ja kështë ndruhe me ndjeli, kështë ndy, mua asoj familje. E cilën familje të ndimoj, babaj? Familje në një të zhdukëri. E cilën nga kushtet të vështira, Vojza e tyre është detyruar të punoj në restoran si praktikante. Aha, e pse u hedhrua babaja atë shumë pra? Si e pe vetë. Unë kërkova nga ajtë vetëm t'ju ndihmoj asoj familje, asë gjë tjetër. Da është zote i ndrohet mendje pra? Da është zote. Por vështirë se ndro mendje kë. Kjo është mësuar me ngrabit parovla. Më falë, Laçko, më duhet të shkoj tani. Vanuëm, kam një takim me Valtoni, më duhet të ndroj në roba. Tëm, Laçko, si jo? Tëm, dhe me falë frimit. Se dite ku li ishet këtu. Po se dite se ku banë në ja. Ku ka banë njëse? Sa di hëne, banë në lagjën e vjetër në dalje të qytetit. Faleminderi. Në sel tani nga një pije, që parësisim zakonisht? Ma kja të dhe fond. Po, po. Valton, të thira të ma bësh një shërbim. Urdra e mere. Valtar,
Meri këto para dhe dërgoj në shtëpi të Vjollcës. I thuaj që këto para i ka nga shoqëria. Unë të pres këtu, në restoran pres. Emir, llogaritë se kjo punë është e kryer. Dhe nëse shkojnë punët si mendoj unë, kur të kthehem këtu, do të vi me një befasi. Tonk, shihem. Makijatën li, fontën e me. Apo rrit një ogjit? Po! A pi të regonit një qka ogjit? Po! E dini cila është shpia e Albonit? Po! Cila? Ajo a... Mirë dita, zonjë. Mirë dita. Po drani. Unë jam Valtoni, një shok i Vjollcës. A është Vjollca në shtëpi? Po po, në shtëpi është. A ko mundësi ta thërni? Ma duhet t'i tregoj diçka. Po po, do t'a thërë. Faleminderit. Ju ishit Valtoni, jam? Po po, Valtoni jam. Mirë, faleminderit. Emi nuk ta dija, por tani më sova nga nëna. Në grobëlltën, qka me t'hire? Jo, erda që t'ju cilë këto para, ki kemi grumbulluar shoqëria. Faleminderit, Valton, por në nuk kemi nevoj për lëmosh. Të duhem, kënë nuk është lëmosh, por vetëm një ndime vogël. Do t'i pranoj, por vetëm me një kusht. Urdhëra. Herën tjetër kur të vish, dhe të jeni edhe pjesë aty të rë shoqërisë me ty. A me kuptove? Shumë mirë të kuptova. Faleminderit. Udra, udra, hëmë brenda. Faleminderit. Që Vjollcës. Ashtu me ndovë, Adom. Si po kaloni këto zonë? Po mirë, mirë. Po i përbalojmë disi këto ditë vështira. Po jo, a punoni dikon? Po, jam mjek. Punoj në shtëpinë e shëndetit. Faleminderit. Vjollcën a ka treguar për vuajtje tua. Dhe ne shprejmë dëshirë që t'ju ndihmojmë sa do pak. Faleminderit për kujdesin tua, Ibirem. Në ditë të sotit nuk të ndihman askush. Ska gjë, zonje. Kjo ishte gjëja më e vogël që mund të bënim ne për ju. Po are kisha një lutje. Ordra, Birjen.
Më presin shoqëria që të kthejmë, a do të kishte mundësi të më shoqërojmë Violca me shoqën e saj? Kam dëshirë ti që rast nga një pije. Faleminderit Barton, por unë nuk mund të vi. Kena nuk është mirë në shëndet. Shko bëja ime, shko dhe faleminderoj shoqërisë. E mire, pa të mirë në i bi. Faleminderit në. Shko. Vetëm të ndërrojë, e ja i ramë.